Reparti Shqiponia dhe sala operative me numër 19 veprojnë në Tiranë prej pak vitesh. 72 trupa dhe 5 oficer patrullojnë me 17 autopatrullat brenda UNAZ-s 24 orë. Objektivi autopatrullave Shqiponia është përgjigje ndaj shqetësimeve të qytetarëve nëpërmjet numrit 19, ardhje në ndihmë komisariateve nëpër aksione vajtje në Bengjari. 90% e në Bengjarëve në kryeqytet kanë padur si ndihmën e parë të policisë nga autopatrullat Shqiponia. 66 persona të kërkuar të arrestuar, droge sekuestruar, rreth 80 kg marijuana vetëm 20 ditë më parë. 69 makina të bllokuara si dhe ndërhyre në 998 raste. Ky është bilanci 6 muajor i Shqiponëve të Tiranës. Ndërsa përgatitin të kronik ne morëm pjesë në një aksion real të Shqiponjave. Shenjës e policisë në postblogun pranë korpusit për ndaluar dy të rinj nuk ju përgjigjen duke u larguar. Me njëherë, autopatrulla Shqiponjave vjet në ndjekje të tyre. Në ndjekje të aksionit është dhe vetë shefi repartit Shqiponja Ismet Shkreta, i cili urdhëron bllokimin e rrugës një rrugicë parku kombëtar, nga ku hyn dy të rinj. Vetëm pak sekonda ndjekje dhe gjithçka mbaron. Pas një bllokimi të detajuar imcisht, dy të rinj që si u bindën policisë ndalohen. Njëri prej tyre i kapet dhe një pistolet. Aksioni i sotëm nuk është i vetëm që për autopatrullat Shqiponia konkludohet me sukses. Të gjitha rezultatet e mira, sipas vetë policës të Shqiponeve, vinë falë kurajës dhe profesionalizmit të tyre, por dhe nga ndihma e madhe që veç qytetarët, japin atyre në përmjet telefonatave në numrin 19.